Klinika Gjermane e Syrit. Për kujdeset për syrin tuaj. Kompleksim ekskluziv në Preshev. How will you be when you're over 100 years old? Will you keep an open mind? Will you be in high spirits? Will you still love to travel the world? RC Cola, American taste since 1905. Mirdita dhe përshëndetje të nderuar televizionist, do të jeni me mua Hasan Hasani në këtë edicion qendror të lajmeve, ndërkaq ndërtitjet kryesor do të ndiqni. Në 6 mujorin e parë realizohen 51% e mjeteve vetanake nga transferi i rregullt. Ambasada e SBA-ve shënoi ditën e pavarësisë, morën pjesë liderët e Luginës. Evropa liron çmimin e bisedës me telefoni mobile në roaming. Vazhdojmë informacionet e para. Mbi 50% e buxhetit të komunës së Preshevës është realizuar nga mjetet vetanake në 6 mujorin e parë, ku parashihet se do të ketë tej kalim deri në fund të vitit, e që do të mund të realizohen edhe projekte që do të jenë në favorin e qytetarëve vendës. Sipas kryeshefit të Drejtoratit për Ekonomi, Financa dhe Ndërmarrësim Privat, Fatmir Azizi, procedura më strikte për kompenzim për rregullimin e tokës ndërtimore ka bërë rritjen e mjeteve vetanake. Në vazhdim, raporti i koleges Ardit Beluli. Mbi 50% e buxhetit komunës Preshevës është realizuar nga mjetet vetanake në 6 mujorin e parë të vitit kalendarik 2014. Ky realizim i mirë ka bërë që planifikimi i buxhetit dhe rebalansi gjatë muajve të mbetur të bëhet më lehtë, do të ketë tej kalim dhe do të mund të realizohen projekte që do të kenë favorin e qytetarëve vendës. Kështu ka deklaruar në intervistën për televizionin Presheva kryeshefi i Drejtoratit për Ekonomi, Financa dhe Ndërmarrësim Privat, Fatmir Azizi. Kemi një realizim shumë të mirë dhe unë vetë nuk kam besuar se do të jetë ky realizim aq i kënaqshëm. Do të thotë nga 848 miliona apo buxheti i përgjithshëm i komunës, i cili është parapar, duke krahasuar të mjetet vetanake dhe transferi i rregullt, të cilët përfshin 658 milion, do të thotë mjete. Kemi një realizim prej në këtë periudhë 6 mujore deri me 30 qershor 50.56%. Domethënë është një realizim i kënaqshëm, edhe drejtën që them asun se kumplit kur e kum planifikuar këtë buxhet se do të kemi këtë realizim, pasi në një mënyrë të themi kështu mjetet tyret kanë qenë parapara sipas mendimit tim shumë më të mëdha se sa që ka menduar të realizohen mirë, por nëse shkojmë me këtë tempo të realizimit, me siguri se në fund domethënë ka fundit tetor në Andorra, apo sidomos muajt e tetor do të kemi atyra më të shumta dhe besoj se do të kemi një tej kalim. Do thotë edhe një herë po ecjekin nga 658 milion se mjetet vetanake dhe transferi rregull në ditën e sotit i kemi të realizuar, domethënë aty një 50.52% apo 333 milion dhe besoj se nëse shkohet me këtë tempo, po them edhe një herë do të kemi edhe një tej kalim buxheti që është domethënë ajo pozitive, me siguri se ka muaj korrekt apo gusht pas rishikimit apo rebalansit i cili do të bëhet në nivelin republikan nga Kuvendi i Serbisë, besoj se edhe ne do të shkojmë me një rishikim. Procedura më strikte rreth ndërtimit të objekteve që ka të bëjë me kompenzim për rregullimin e tokës ndërtimore ka bërë rritjen e mjeteve vetanake të realizuara gjatë kësaj periudhe kohore. Faktor kryesor dihet është ndërtimi, domethënë ajo procedura më strikte nga ana e inspeksionit komunal, domethënë rreth ndërtimit të objekteve, sidomos me siguri se mbas 6 mujorit kur ta bëjmë llogarinë përfundimtare prapë do ta kemi domethënë informata më të sakta mirë, por unë mendoj se domethënë kompenzimi për rregullimin e tokës ndërtimore është pozicioni i cili paguhet mjaft, domethënë në bazë kontrollave të cilat bëhen terren, po them krahasim me vitin e kaluar këtë vit ky pozicion është shumë më i madh. Mendoj se këto janë faktori kryesor i cili ka ndikuar në rritjen e këtij buxheti. Besoj se në krahasim me periudhën e kaluar me 20 deri 25 milion, domethënë është buxheti më i madh deri në fund vitit, po them do të jetë aty
një taj kalim rreth 55 milion dihet nëse shkon me këtë tempo të realizimit. Kryeshefi i financave porosi shfrytëzuesit e buxhetit komunës që t'janë më të kujdesshëm me menaxhimin e mjeteve publike dhe dedikimin e tyre. Në bazë domethënë informatave që kemi të fundit do të kenë masa teme shtu strikte, ama masa restriktive kundër të gjitha komunave të cilët nuk i respektojnë ato rregullat apo ligjet të cilët janë pruthen janë marrë në nivelin republikan. Në bazë të seminarit apo takimit të cilët gjatë ditës, gjatë 3 ditëve të kaluara kemi pas në Visat, kemi edhe informata në fundit, domethënë se duhet të plotësojmë 20 kushte, në mënyrë domethënë që transferi i rregullt neve të mos na ndopirë, domethënë do të jetë them kështu vështirë prandaj i porosisë edhe domethënë edhe komunën, edhe vetveten, edhe të gjitha institucionet që të kenë kujdes edhe në shfrytëzimin e mjeteve, por edhe në bazë edhe në për teme kështu edhe për kryerin e obligimeve apo dorëzimin e llogarive 3 mujore, 6 mujore apo gjithë ato të cilët ato obligime ligjore. Përndryshe nëse një institucion nuk e dorëzon shembull numrin e punëtorëve apo llogarinë 3 mujore, 6 mujore, atëherë edhe buxhetit komunal domethënë do të ndërpriten ato mjete pa marrë parasysh se kush ka gabuar, sidomos ka të bëjë me këto institucione ku na jemi themelues. Raportimi i realizimit buxhetit për 6 mujorin e parë do të bëhet më datë 15 deri 20 korrik për anëtarëve të Këshillit Komunal në Preshevë. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës me rastin e 4 korrikut ditës së pavarësisë ka organizuar pritje për personalitete publike nga Serbia si dhe diplomat të huaj. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës me rastin e 4 korrikut ditës së pavarësisë ka organizuar pritje për personalitete publike nga Serbia dhe diplomat të huaj. Ambasadori i SBA-ve Michael Kirby para liderëve shtetëror, institucional, kori diplomatik, krerëve fetare atyre lokal, ndër tjera ka thënë se sot në botë ekzistojnë modele të ndryshme drejtimit të shtetit, mirëpo Serbia ka zgjedhur demokracinë dhe se zgjedhjet e fundit tregojnë këtë vendosmëri. Në këtë shënim, përveç krerëve kryesor të shtetit, duke filluar nga kryetari Tomislav Nikolić e ministrat të qeverisë, morën pjesë edhe përfaqësuesi shqiptar të luginës së Preshevës, kryetarët e komunave Preshevë Bujanoc, Ragmi Mustafa e Nagip Arifi dhe deputetët në parlamentin e Serbisë, Riza Halimi e Shaib Kamberi. Me theksuar se në shënimin e këtij përvjetore, ambasadori Kirby nënvizoi se Washingtoni do të vazhdojë të mbështesë Serbinë në rrugën e saj evropiane. Vazhdojmë informacionet të tjera. Nëse më parë gjatë qëndrimit në vendet e Bashkimit Evropian, çdo telefonat me celular ua ka shpenzuar tërmbushjen. Tashmë do të ketë kursime më të mëdha pasi në këto shtete thirrja për minutë ka zbritur dukshëm dhe zbritjet më të mëdha ka në përdorimin e internetit ku prej 45 cent për megabajt do të paguani vetëm 6 cent. Të gjitha shtetet anëtare të Bashkimit Evropian kanë zbritur mbrëm çmimet e telefonisë mobile gjatë roamingut. Më së shumti është zbritur çmimi i internetit, edhe atë prej 45 cent për megabajt në vetëm 6 cent. Thirrjet të cilat pa TVSH kanë kushtuar 24 cent për minutë, tash do të qenë 19 cent, ndërkaq mesazhet kanë kushtuar 8 cent, tani do të qenë 5 cent. Ky është vetëm një hap drejtëheqjes definitive të pagesës shtesë për roaming. Komisioni Evropian është duke punuar në hartimin e rregullores në lidhje me kontinentin, e cila parasheh që në të gjitha vendet e BE-s të bisedohet me celular si në shtëpi të jesh. Serbia, Maqedonia dhe Mali i Zi kanë nisur iniciativën që si vende kandidate për në BE ti mundsohet qasi më e mirë në roaming, mirë po kjo është refuzuar nga Brukseli zyrtar. Dinari vazhdon të dobësohet kundrejt euros, kështu që sot një euro ka kushtuar 115 dinare 84 pare. Vlera më e lartë e dinarit ka qenë më 1 janar, kur një euro është këmbyer për 114 dinare 54 pare. Megjithatë, valuta vendore pritet të forcohet gjatë muajit korrik, kur dhe fillon ardha e bashkëdhetarëve tanë. Dinari sot ka vazhduar rënjën kundrejt euros edhe atë për 0.1% ose për 7 pare, kështu që kursi mesëm zyrtar është 115 dinar për 1 euro, ka njoftuar Banka Popullore e Serbisë. Dinari kundrejt valutës evropiane është dobësuar për 0.2%, sesa para një muaj, kur në të njëjtën ditë të vitit të kaluar bie të jetë 1.5% më i dobët. Kursi indikativ kundrejt dollarit është dobësuar për 0.2% dhe ka vlerën 84 dinare 7 pare për $1 amerikan. Dinari kundrejt dollarit amerikan vlen 0.2% më shumë në raport mujor, ndërsa 3.7% më shumë në nivel vjetor. Vlera më ulët e dinarit kundrejt euros këtë vit ka qenë më 28 janar,
kur kursi mesëm ka qenë 115 dinare 98 pare për 1 euro, ndërsa vlera më e lartë e dinarit ka qenë më 1 janar, kur 1 euro është këmbyer për 114 dinare 54 pare. Nga fillimi i vitit, Banka Popullore e Serbisë ka blerë 180 milion euro dhe ka shitur 820 milion euro në tregun ndërbankar devizor, në mënyrë që të ndërpresë oscilimet ditore të kursit. Ndërkaq dinari pritet të forcohet gjatë këtij muaji, kur dhe fillon ardha bashkëdhetarëve. Në vazhdim njoftohen të gjithë nxënësit që janë shfrytëzues të bursave nga trupi koordinues, se që nga dita e nesërme mund të bëjnë tërheqjen e mjeteve nga gjirëllogaritë e tyre personale. Ndërkaq, një informacion tjetër, Kosova dhe si vjet do të hapë dyer për kandidatët nga trojet shqiptare që duhen të studiojnë në universitetet publike. Madje numri i tyre pritet të jetë më i lartë se sa gjatë viteve të kaluara. Mbi 500 studentë nga Lugina Preshevës do të pranojë vetëm Universiteti Kadri Zeka në Gjilan. Ndërkaq, në vazhdim ju sjellën në bllokun e informacioneve nga rajoni. Certifikimi i rezultateve nga zgjedhjet e të qershorit mund bëhen nesër pasi të përmbyllet avati ligjor në Gjykatën Supreme në Kosovë. Këtë konfirmoi për Radio Kosovën kryetaria e KQZ-s Veldet Daka. Ankesat e subjekteve politike dhe të kandidatëve gjykata duhet të shqyrtojë brenda 72 orëve. Ndonse rinumrimi i 51 vendvotimeve nuk solli ndonjë ndryshim të votave të subjekteve politike apo të kandidatët për deputet, nga rezultatet përfundimtare publikuara në fund qershorit nga KQZ, të pakënaqurit kanë edhe një adresë për ankesa. Nikola Gruevski është kryeministri me mandat më gjatë në Maqedoni që nga pavarësimi i vendit. Portali Visioner ka publikuar dhënat se sa ka zgjatur mandati të gjithë kryeministrave të vendit që nga pavarësimi nga ish Federata Jugoslave. Gruevski ka tejkaluar ish kryeministrin Branko Crvenkovski edhe atë me ditën e djeshme. Sipas statistikave, Gruevski dje ka mbushur 2861 ditë në detyrën e kryeministrit, derisa ish kryeministri social-demokrat ka qenë në këtë detyrë 2835 ditë. I treti në listë është Lupça Georgievski me 1432 ditë, më pas pason Vlodë Buçkovski me 619 ditë, Nikola Klusev si kryeministri i parë nga pavarësimi me 516 ditë dhe Hari Kostov me vetëm 198 ditë si kryeministër. Greqia do të fillojë kërkimin e naftës sipas marrëveshjes viti 2009 në një sipërfaqe prej më shumë se 225.000 km2, ku ka depozitat mëdha gazi natyror dhe nafte. Sipas autoriteteve greke, këto kërkime do ta bëjnë Greqinë prodhuesin më të madh naftës dhe gazit në rajon. Por në sipërfaqe që do të tenderohet hyn edhe zonat e përfolura detare mes Shqipërisë e Greqisë, cilët me marrëveshjen e deteve i kanë kaluar Greqisë. Marrëveshja e vitit 2009 mes Shqipërisë e Greqisë është hedhur poshtë nga gjykata kushtetuese shqiptare. Megjithatë, duket se Greqia, e cila vazhdimisht ka kërkuar implementimin e saj, vijon punën e saj pa marrë parasysh këtë vendim. Nga sporti ndërkombëtar, ju sjellim. Maxbet, jeta është lojë. Kombëtarja e Algjerisë ka vendosur që t'u adhurojë banorëve të Gazës paratë e fituara në kampionatin botror, ka bërë të ditur sulmuesi Islam Slimani. Përfaqësuesi afrikan u eliminua nga Gjermania në të tetën e finales përkundër paraqitjes së mirë. Lojtarët janë kthyer në vendingje si heronj, ndërsa paratë e fituara do t'u japin palestinezëve në Gaza që jetojnë në kushte të këqija. Atyre në vitet më shumë se neve, ka deklaruar Slimani, kur është pyetur se pse skuadra vendosi për këtë gest human. Skuadrat e eliminuara në të tetën e finales kanë përfituar nga $9 milion në turneun Brazil 2014. Toni Kroos është lojtari i Real Madridit. Mesfushori gjerman nënshkroi me spanjollët në një marrëveshje 25 milion euroshe. Real Madridit ka përforcuar rrallat e saj me një mesfushor 8 cilësor për stinorin e ri. Mbretërit kanë transferuar nga Bayern Munich mesfushorin e përfaqësuesës së Gjermanisë Toni Kroos. Marka njofton se ky i fundit ka kompletuar transferimin e tij në Madrid për 25 milion euro, teksa zyrtarizimi i marrëveshjes do të bëhet pas botrorit të Brazilit. Derisa po vazhdojnë bisedimet ndërmjet Barcelonës dhe Liverpoolit për Luis Suarez, vjen lajmi se blaugranat kanë bërë një mega ofertë për sulmuesin uruguajan. Daily Mail njofton se klubi spanjoll ka ofruar 90 milion euro për 27 vjeçarin. Megjithatë, kjo ofertë është më ulë se ajo që kërkojnë Redsat për yllin e tyre, 100 milion euro. Përfaqësues të dy klubeve janë takuar të mërkurën në Londër dhe takimi thuhet të ketë qenë produktiv. Edhe pse akoma nuk është arritur marrëveshja,
Gjasat janë të mëdha që Suarez të vazhdoj karrierën në Camp Nou. Me vendin tonë, sot ishte mati paqëndrueshëm, në kaq mesdita ka qenë ngrohët, por të shohim se çfarë parashikojnë sinoptikët për ditën e nesërme. Jaffa Champion, nga natyra ndërpresa.